Ne u kthym vatan me mendjet mbledhur. Në Bukuresht ne mendonim akoma për autonominë e Shqipërisë. Po kur në vjen morën vesh se diplomatët e fuqive të mëdha, fatin i mëdheut ton e hodhen pazar dhe ushtritë e ballkanikëve po coptojnë trojet tona, kuptuam se erdhi çasti vendimtar. Omëve të si e plot sot, po Shqipërinë e humbë. Zotërinj, ne nuk i fshehim qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.